Drejtoria e zhvillimit ekonomik sot ka mbajtur sesionin informues me bizneset ferzajase me qëllim për të informuar rreth mundësive për përfitim të granteve nga Ministria e Zhvillimit Rajonal. Interesimi bizneseve sot ishte i lartë, këtë theksoi drejtori i zhvillimit ekonomik në Ferizaj Balton Dërguti. Sot jemi mbledhur këtu për të diskutuar për mundësitë që ofron Ministria e Zhvillimit Rajonal. Kjo ministri çdo vjet do të jep grante për biznese në vlera matë më asë sot që mund t'jep komuna, tohet, dhe ne këtu i kemi të pranishëm edhe profasus të agjensionit zhvillimor, lindje. Kjo agjensi është themeluar nga komunat, e cila indimon komunat në projektet e ndryshme, por edhe në rastin të me projektet me Ministrinë Zhvillimit Rajonal, është si organizat në ndërmjetësuse që na ndimon për të arritur të finalizimi. Kjo organizat, dhe thot, edhe vitin e kaluar, po edhe si vjet, dhe thot, pa ezitim, ka pranuar që të bjen para farezive të komunës e Ferizajt, që të informon për kriteret që janë për të arritur dhe të përfitimi i grandeve, e kështu që në vitin e kalum, ka pasur biznesen nga komunë e Ferizajt që kanë përfituar grandeve nga Ministria e Zhvillimit Rajonal, edhe ka qenë pranishme dhe thëtë së kërësat që jeni këtu, edhe mu po vjen mirë që në takime, në sesioni informuse, zakonisht biznesit e Ferizajt janë pranishme. Kjo dhe thëtë që është një besim edhe nda institucionit komunës, kur jofton që jofton për me pas një mundësi për juve matë mirë, për me zhvillu biznesit juve. Agim Zeka nga Ministria e Zhvillimit Rajonal dha zgjarimet rreth kësaj thirrjeje publike. 1.5 milion euro janë para partë të jepen për bizneset në Kosovë. Ministria e Zhvillimit Rajonal ka ndarë buxhet për 1.5 milion euro. Mirë po, Ministria zakonisht e ka edhe një klauzur që thuhet se autoriteti kontraktus, në këtë rast Ministria e Zhvillimit Rajonal, e rezervon të drejtën që mos bëj shpërndarjen e komplet kësaj vlere prej 1.5 milion euro në rast se nuk ka projekte kualitative. Çka përkrahet? Janë ndarë tri kategori. Do të them, përkrahen bizneset start-up apo bizneset fillestare, përkrahen bizneset në një kategori të quajtur loti 1 dhe një kategori tjetër është loti 2. Në kategorinë e parë, start-up, kanë të drejtë aplikimi të gjithë individët, do të them personat fizikë që nuk kanë ende biznes të regjistruar, por që kanë plane, kanë ide, kanë përvoja, kanë dëshirë me e fillu ndonjë veprimtari afariste të tyre. Aplikimi për kategorinë startup mund të bëhet për çfarëdo veprimtarie pa përjashtim, përveç bizneset në lëmin e tregtis, ndërtimtaris, bujqësis, shëndetsis dhe arsimit nuk kanë të drejt aplikimi, apo nuk do të përkrahen përmes këtyre granteve. Të gjithë ata të ri, të reja, po pavarësisht prej moshës që mendojnë se dojnë të fillojnë dhe të aplikojnë për këtë kategori të bizneseve apo të granteve, në këtë fazë duhet të aplikojnë si persona fizik, dhe më thënë me emrin, bi emrin e tyre personale dhe me dhana tjera personale, por nuk kanë nevoj me registru biznesin në mënyrë që të aplikojnë për këtë firje. Implementimi i projekteve për bizneset përfituese është 6 muaj.